Si the? U zgjove thash. Po u zgjova, çka po kërkon llogaritë se u zgjova 2 minuta para te? Po normal që të kërkoj llogari, se i haron ato 2 orë para se të flim gjumë që gërrhet kaq shumë. Sa nuk zë gjumi edhe pallati pa mirë mua. Ashtu, të kam thënë 100 herë se mos fli para meje. Ashtu ë? Po ti e ke dëgjuar veten tënde? Ë? Që je si simfoni, je si trombon, nuk për zot, nuk guxon të mbyll sy se sa i mbyll, grrr, fillon direkt si trapa no. Çfarë thudim? Nuk është e vërtetë. Ha. Mbaje mend vizi. Unë do të të filmoj sot dhe do shikosh nesër që ti gërhet si derë në gjuma, gërë e vëro morë viso. Ti gërhet si derë në gjuma, gërë e vëro morë viso. E gërë e vëro morë viso. E ti buqet më shumë se unë, gërë e vëro voj sa po. E ti gërhet më shumë se unë, e gërë e vëro voj sa po. E gërë e vëro voj sa po. Do të vë panguk në hundë, gërë e vëro voj sa po. Po që të flë dhe unë që i këgjuma, gërë e vëro morë viso. Zduroj do të më morë viso. E disi e bëndi? Ti e bënda mamë si ata që thonë, bëj si the mund, po mos bëj si bëj unë. Qëfar gënje shtare? E kupton që më duke si kur fleni i kanë tjerë ndërtimi? Zotë trote, mos i betonjere gërgërgër gjithë natën të veshë im. Sigur shflet, sigur shflet. Po mua që më duke të vite sigur fleni lokal dasmash. E di pse, jo e kam si rësi. Nuk është e vërtet. Po, jo. se Sava, mirë që fle dhe gërhet. Po, ja këpu dhe ati nga mesinatos. Hajde, hopa. Gënjen. E di që ata dje. Gënjen. Për zotin, po të... Aj, di që ata dje. Pas i kishtë gërhitu njëre, kishtë e bërë gjithë atë simfoninë. Saj, ja këpu do t'ju lumshin komët. Po që nuk është e vërtet? Madje, përveç asaj, theve këtë. E tani radhën e ka shoqënia, gërë e vëro voj sa po. E jam bërë për të ikë nga shpia, e gërë e vëro voj sa po. E gërë e vëro voj sa po. Ka gjumin e rëndë, gërë e vëro voj sa po. I ka kje dhe një fëndë, e gërë e vëro voj sa po. E gërë e vëro voj sa po. Nuk mjaftu me të kjo morë visi, gjuan me shkel masi të rëbuar. Gërë e vëro morë viso, po më le gjithë natën në zbulu. Po e di që më ke lodhur ti mua me këto ankesa, jo po i ke këmbë takull, jo po më zbulon, jo po gërhet, jo po ja qonë në një, ku di që unë... Si do të zgjidhim, si i zgjidhe sa i pune? Shumë e thjeshtë, do flem në dhoma të ndara. Do flem në... Po, mirë, flem në dhoma të ndara, po ne dhoma e guzhin kemi.
Është shumë e thjesht, është shumë e thjesht, shpirt. Unë do flenë edhe në të gjumit si pasha, kurse do flesh në guzhin, në divan. Ti do flesht edhe me gjumit? Normal. Po pse, po mi omë, pse, e bëjmë kështune. Si që kemi bërë me garë, kush flej pari, ta bëjmë edhe kush zë dhomën i pari. Dakord? Dhe gjo, mos e merë seriozi se do të pje zeza. Ha? E shef këtë vajnë që t'ka përvëllu dorën. E? Nesër t'a hedhë me duart e mija, mu në kokë. Oh, visi, visi! Unë do t'a zë dhomën i pari. Visi!